Kryeministri italian Giuseppe Conte deklaroi se masat e marra nga qeveria për të luftuar emergjencën e koronavirusit, edhe pse mjaft të ashpra, treguan se çon të dobishme para si falë tyre, sipas ti arritën të shmangin kolapsin e sistemit. Për këtë arsye, mbyllja shkova dhe aktiviteteve tregtare do të zgjatet, u shpreh ai. Në Itali, një ditë më parë u shënuan 475 vdekje, të reja brenda 24 orëve, një bilanc që theu edhe rekordin ditor të Kinës vëndit ku është faqë për herë të parë o koronavirusi. Por nga sa pëhojnë autoritetet italiane, pati dhe një bum të shëruarish, 1.084, që do të, të thoshtë 37% më shumë se sa të martën. Të pregurit janë 28.710. Masët aktuale, u lejon italianeve të udhëtojnë në vetën për punë, parësë është dhe ose emergenca dhe janë në fuqi i më tre pridhë. Shumica dyqanave, përveç atyri që shesin ushqime dhe barna, duhet të mbetën të mbydhura dherë më 25 mars. Dherë tani, Italia ka mbi 2.900 të vdekur, dërsa Kina, popusia të cilës është 23 herë më amadhe se Italis, raportoj për rreth 3.200 të vdekur. Në Kina, dërko nuk është regjistruar më asë një rast infektimi në brënda kufive. 34 persona të prej kur kishin arë të gjithë nga jashtë dhe janë vendosur me një herë në karantin. Në përgjithsi, në vëndet azjatike po që një rënjë e nivellit të infektimeve të brëndshme, por vëndet si Korea Jugut, Kina dhe Signapuri, janë dukur përbadhur një valet të dy të koronavirusit, e cilë është shkaktuar nga njërëzë që importojnë atë nga jashtë.